Lëzër, Allahu i lartë madhëruar i ka nderuar njerëzit dhe i ka veçuar ata ndaj krijesave të tjerë. Dhe gjithashtu, nga mezi i tyre, ai ka zgjedhur profetët për të përcjellur mesazhin e tij. Po gjithashtu nga profetët ka zgjedhur profetin më të mirë. Vula e profetëve që është profeti Muhammed alayhi salatu sallam. Ai ishte zgjedhuri i fisit Beni Hashim. Dhe Hashim është i zgjedhuri ose fisi më i mirë i Kurejshve. Prandaj dhe profeti alayhi salatu sallam është i zgjedhuri i Zotit xhele xhelaluhu, i cili e dërgoi tek umeti, pra tek njerëzit me fen e Zotit xhele xhelaluhu dhe gjithashtu dhe me rrugën e drejtë. Prandaj dhe jeta e tij sallallahu alayhi wasallam do të ishte jeta e tij sallallahu alayhi wasallam do të ishte me adhurim, me falënderim, me thirrje në fenë e Zotit xhele xhelaluhu, me sprovë dhe me durim. Pra i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte njeriu i cili i mbarte të gjithë virtytet e larta. Prandaj thot Imam Ibn Qayyim rahimahullahu taala thot domosdoshmëria e njerëzve për njohjen e profetit alayhi salatu wasallam është shumë e madhe. Për ta besuar atë që ai na ka treguar dhe për t'u bindur asaj që ai na ka urdhëruar. Vëllezër, profeti alayhi salatu wasallam nuk pati ndonjë të mirë vetëm se i ua tregoi njerëzimit dhe nuk pati ndonjë të keqe vetëm se i paralajmëroi ata për të. Prandaj thot profeti alayhi salatu wasallam thot asgjë e mirë që unë mund ta dija vetëm se ua kam treguar njerëzimit. Vëllezër, profeti alayhi salatu wasallam një pjesë të kohës së tij, pra periudhës së profecisë, e kaloi në një çështje që është nga çështjet më të mëdha që Zoti xhele xhelaluhu ka urdhëruar. Dhe se kush i përgjigjet kësaj çështje, ai do të jetë i përhershëm në xhenet dhe kush e refuzon atë do të jetë Zoti na ruaj, do të jetë prej banorëve të zjarrit. Dhe këtë e deklaroi profeti Ali sallallahu alaihi wasallam kur hypi në kodrën Safa, kur i mblodhi Kurejshit dhe i tha: "O njerëz, thoni la ilaha illallah tuflihun, do të shpëtoni." Kjo është ajo shprehje që profeti Ali sallallahu alaihi wasallam vetëm me këtë fjalë qëndroi 10 vjet në Mekë duke ju treguar vetëm këtë gjë. Dhe më pas filloi që t'ua tregoi atyre dhe legjislacionet e tjera që përmban feja jon. Prandaj ai i cili i përgjigjet ftesës profetit alayhi salatu sallam, pra thirrjes së tij, atëherë profeti alayhi salatu sallam do të gëzoj atë përgjigjen që do të ketë nga i dërguari i Allahut në ditën më të vështirë që është dita e Kiametit. Thot profeti alayhi salatu sallam, çdo profet Allahu ja dha mundësinë që lutjen e tij ti përgjigjesh. Kurse lutjen time unë e rezervova për umetin tim ditën e Kiametit për ndërmjetësim. Dhe thot do ta gëzoj këtë ndërmjetësim ai njeriu i cili ka ndruar jetë dhe nuk i ka shoqëruar Zotit në adhurim asgjë. Pra ka vdekur me këtë fjalë, me këtë bindje, me këtë besim, pra me besimin la ilaha illallah. Lëzër, profeti alayhi salatu sallam do të ishte për atyre që adhuronte Zotin shumë, saqë kur falte namazin e natës i enteshin këmbët e tij. Ai këndonte në një rekat në namazin e natës surën Bekare, Ali Imran dhe Nisa dhe ka patur zërin e tij më të bukur. Sa që thot El Bara, një nga sahabët e nderuar radhiyallahu anhu, thot, fala një ditë Yacin me profetin Ali sallallahu alaihi wasallam dhe po lexonte surën Tin dhe nuk kam djuar zë më të mrekullueshme dhe më të bukur se ai sallallahu alaihi wasallam. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam do të ishte për atyre që në çdo moment dhe në çdo kohë e kujtonte Zotin xhele xhelaluhu. Sa që tregon Aisha radhiyallahu anha se profeti Ali sallallahu alaihi wasallam e kujtonte Zotin në çdo moment. Abdullah ibn Umri radhiyallahu anhu thot, ne në një takim që bëni me profetin Ali sallallahu alaihi wasallam, ja numëronim këtë fjalë që ai thoshte. Ja numëronim profetit Ali sallallahu alaihi wasallam këtë shprehje që ai thoshte: O Zot, më fal. Se me të vërtetë ti je falës dhe mëshirues 100 herë. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam e donte shumë adhurimin e namazit pas shahadetit dhe i këshillonte të tjerë që ta falin namazin, saqë ishte prej këshillave të vazhdueshme. Edhe këshilla e fundit që pati profeti Ali sallallahu alaihi wasallam para se të ndronte jetë, dhe këto ishin fjalët e fundit që ai tha, duke i treguar, duke u drejtuar besimtarve, falini namazin ose lini kurrë atë dhe keni kujdes ndaj atyre që ju keni në përgjegjësi. Pra, do të thotë që do të jeni përgjegjës para Zotit. Prandaj dhe profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ishte ky adhurim ishte nga adhurimet që e rehatonin të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam i këshillonte sahabët e vegjël që të i falin edhe namazin nafile, saqë thot Abdullah ibn Umri që profeti Ali sallallahu alaihi wasallam një ditë tha: "Abdullah ibn Umri është njeriu mirë, sikur ta falë edhe namazin e natës."
Pra, ai e këshillonte që ta faqin dhe namazin na file. Vëllezër, profeti Ali sallatu selam do të ishte për atyre që ai kishte një siguri dhe një bindje të plotë në fjalën e Zotit xhelaluhu. Saqë kur smunesh, I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam I këndonte vetes së tij Kur'an. Saqë thot Aisha radhiyallahu anha, gjithmonë kur I dërguari Allahu kishte ndonjë ankesë në trupin e tij, ai këndonte kul a'udhu bi rabbil falaq dhe kul a'udhu bi rabbin nas dhe I frynte trupin e tij sallallahu alaihi wasallam. Profeti alaihi salatu wasallam do të ishte ai njeri I cili do t'i respektonte të gjithë të dërguarit e Zotit. Sa që një ditë njëri prej sahabëve I foli profetit alaihi salatu wasallam duke I thënë o krijesa më e mirë. Pra o njeriu më I mirë. Tha profeti alaihi salatu wasallam, ky është Ibrahimi prej thjeshtësisë së tij sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu profeti I ndaloi sahabët që ta tepronin në lavdërimin ndaj tij. Dhe thot profeti alaihi salatu wasallam në hadith Mos më lavdëroni si kur se lavdëruan krishterët Isain e birit Mërjemës, për thoni për mu që unë jam robi Zotit dhe I dërguar I ti, sallallahu aleyhi wa sallam. Lizër profeti aleyhi sallatu sallam efton të gjdo kënd në besimin në Zot, dhe aji ishte I thjesht dhe ndalon të dhe të këtë vejgjlit. Pra aji nuk e tregonte ose nuk tregonte vetëm për një klast ose për një grup të specifikum, pra I fton të gjdo kënd. Edhe kur ishin të vegjel, mbillte në zemrat e tyre besimin tek Zoti Xhelaluhu. Sikur se tregon Abdullah ibn Abbas I thot, ku profeti alayhi salatu selam një herë thot takoi tha o djalosh, ruaj fen e Zotit që Allahu të ruaj ty. Ruaj fen e Zotit që ta gjesh Zotin në atë moment të vështirë. Pra kujtoje Zotin kur je mirë që ai ty të kujtoj kur je keq. Profeti alayhi salatu selam gjithashtu e vizitoi një djalosh hebre I cili ishte I vogël. Kur ai u smur, I vajti në shpinën e tij dhe e vizitoi, dhe kur vajti në kët në shpinën e tij, e ftoi atë në besim. Dhe I thot këtij djaloshit hebre, I thot pranoja Islamin, dhe ai e pranoi. Vëllezër, profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ishte njeriu I cili ishte I mëshirshëm dhe I butë me shokët e tij, dhe sidomos me të rinj të cilët ata kishin ardhur për të mësuar fenë e Zotit xhelaluhu. Tregon sahabi I nderuar thot ishin Disa djelmosha kur vajtëm të profeti Ali Salatu Selam për të mësuar fen dhe që ndruam 20 dit. Dhe kur pa profeti Ali Salatu Selam në sytë tonë që neve në kishte marrë malli për familje tona, atër profeti Ali Salatu Selam në urdhëroj që të kthejemi në familje tona dhe thot, ktheuni të këfamilja juaj dhe mësoja një atyre fen dhe faluni si që më keni parë mu duke u falur. Vëllezër, I dërguari Allahut kishte moralet larta, ai nuk ishte banal, as në të folur dhe as në të vepruar. A ishte shumë I turpshëm. Sa që thot Aisha radhiyallahu anha në hadith të tij thot në hadith të saj thot se profeti Ali sallallahu alaihi wasallam askënd nuk ka goditur me dorën e tij, qoftë kjo grua apo shërbëtor. Ai përveç kur ndodhesh në betejë, pra kur ishte në betejë. Dhe gjithashtu profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ishte se falte dhe toleronte. Prandaj kur zgjidhesh përballë dy çështjeve, ai zgjidhte atë që ishte më e lehtë për sa kohë nuk ishte ndaluar. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam fytyra e tij ishte gjithmonë e buzqeshur. Sa që tregon Xheriri, ky sahab I nderuar thot gjithmonë profeti Ali sallallahu alaihi wasallam kur më takonte, më buzqeshte. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam I mbante lidhjet farefisnore. Ishte I vërtetë kur fliste. Gjithmonë e ndihmonte nevojtarin sa që Hatixha radhiyallahu anha kur I dërguari Allahut u trem, pasi pa Xhebrailin, I thotë Hatixha, o Muhammed, ty nuk të braktis Zoti, po pse? Se ti e mban lidhjen farefisnore. Ti gjithmonë flet të vërtetën, ti ndihmon të vëbektit, e respekton mikun dhe ndihmon ata të cilët janë në të vërtetë. Prandaj vëllezër, profeti Ali sallallahu alaihi wasallam do të ishte për atyre që respektonte prindit e tij, saqë ai e mbante lidhjet me nënën e tij kur kishte ndruar jetë, e shkonte dhe vizitonte tek varri I saj. Saqë thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam që I mora leje Zotit që të vizitoj varin e nënës time dhe më lejoj dhe profeti Ali sallatu selam e viziton të varin e saj. Gjithashtu, profeti Ali sallatu selam këshillon të besimtarin që të kujdesesh dhe të tregosh bujar me komshiun e ti. Sa që i thot e bidherrit, thot o e bidherr, kur të gatush, shtoj e pak lëngur. Dhe më pas, thot jipi një pjesë të komshiu tëndë. Gjithashtu, profeti Ali sallatu selam ishte I but edhe me ata të cilët nuk e kuptonin fenë. Sa që erdi një beduin
në xhamin e profetit dhe filloi të urinoje, kur të tjerët reaguan keq, profeti I ndaloi. Pasi mbaroi, atëherë profeti Ali sallallahu alaihi wasallam u tregon sahabëve dhe thot: "Lajni atë pjesën kur ai e bëri pis." Dhe thot: "Ne jemi dërguar për t'ia lehtësuar njerëzve, jo për t'ia vështirësuar." Vëllezër, profeti Ali sallallahu alaihi wasallam do të ishte bujar I madh, saqë tregon Hakimi ibn Hizami, një prej muslimanëve të asaj kohe thot: Kur profeti Ali sallallahu alaihi wasallam po ndante baktin, thot u dha njerëzve të gjithë baktin, çka ndodhesh midis dy kodrave, lugin plot me dele dhe me bakti profeti u afalte njerëzve, pra dhe nuk kursente asgjë për të. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam I nderonte shokët e tij, por edhe ata të cilët ishin në moshën më të vogël. Saqë tregohet për Osame ibn Zeidin radhiyallahu anhu, I cili në atë kohë ishte 18 vjeç. Thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam I jep këshill sahabëve të mëdhej thot kujdesuni për Osame ibn Zeid. Thot se ai është njeriu mirë dhe ruajeni dhe respektojeni atë. Pra vëllezër, ku profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ndroi jetë bashortja ti Hadixha, ai mbante lidhjet e të afërmit të bashortës ti Hadixhes dhe gjithmonë e kujtonte atë për mirë duke I respektuar ata. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam I nderonte fëmijët e tij, saqë kur vinte Fatimia për vizitë, ai ngrihesh në këmbë, e respektonte dhe e ulte atë në vendin e tij. Gjithashtu edhe nipin e tij e respektonte duke e mbajtur Hasanin mbi supet e tij dhe thoshte: "O Zotin, duaje këtë njerëz, se edhe unë dua atë." Pra, profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ka patur një jetë edhe me sprova dhe me durime të mëdha. Saqë thotë transmetohet që Aisha radhiyallahu anha thot në shtëpinë tonë nuk nisesh zjarr, pra nuk gatuash gati 3 muaj. Kurse në një hadith tjetër thot Abdullah ibn Umar, profeti Ali sallallahu alaihi wasallam në kohën e Uris, kur ishte në betejën e Hendekut, kishte dy gur në stomakun e tij që I kishte shtrënguar fort. Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam kaloi sprova të shumta në jetën e tij. Ai u rrit jetim. Gjithashtu e u përsekutuar në vendin e tij kur ishte njeriu më I nderuar. U ju bë embargo gati 3 vjet sa që hante rranjët e pemve. Ai u fsheh për popullit të tij se mos e vrisnin në shpell. I vdiqën ati gati 6 fëmijë kur ai ishte gjallë. Dhe gjithashtu e ndoqi popullit të tij edhe pse u largua nga Mekka në Medinë për ta përsekutuar dhe për ta vrarë. E megjithatë profeti Ali sallallahu alaihi wasallam e shikonte jetën ndryshe. Ati I bënte magji. Ata edhe helmuan. Po profeti Ali sallallahu alaihi wasallam thotë Na thot në hadith, thot, jam njeriu I cili jam sprovuar më shumë se çdo kusht tjetër në fenë e Zotit. Dhe jam njeriu I cili e kanë kërcënuar më shumë se çdo kusht tjetër në fenë dhe në besimin Zot. Edhe me gjitha të, profeti Ali sallatu selam thot, ju rëgjibu një fel, wal kelimetul hasen, më pëlqen shumë optimizmi dhe fjala e mirë. Edhe pse kaloi gjithë të sprova, I dërgumi Allahut ishte optimist në jetën e ti. Prandaj, Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ju shmang jetën së kësaj bote dhe zgjodhi atë të përjetshmen. Prandaj thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam një hadith, thot shembulli im me jetën e kësaj bote është si shembulli ati udhëtare që hecën e hecën dhe që ndron në një hijen e pemës për të pushuar pak dhe më pas largohet prej saj duke e braktisur atë. Pra profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ndroi jetë dhe nuk la asnjë dinar, asnjë dirhem, asnjë bakti, asnjë deve dhe nuk la testament asgjë, sepse ai s'kishte asgjë. Prandaj thot Aliu radhiyallahu anhu kur e cilson profetin Ali sallallahu alaihi wasallam thot, nuk kam parë dhe askur nuk do të shoh një njerëz si puna e tij sallallahu alaihi wasallam. Lezër, profeti Ali sallallahu alaihi wasallam e kryu amanetin e Zotit, e këshilloi umetin e tij dhe thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam i hadith, shembulli im me ju është si shembulli atij njeriu I cili nxjerr nes zjarr Dhe në momenti kur nesë zjarë, vinë insektet duke menduar se është dritë për të hyrë aty. Thot dhe unë, thot, kur vinë njerëzit për të hyrë në zjarën e gjenemit, unë I ndaloj dhe mundohem t'i largoj, edhe pse ata përpiqen që të më largojnë mu prej saj për të hyrë aty. Ky është I dërguar I Allahu sallallahu alaihi wasallam I cili ka ardhur për t'i orientuar dhe për t'i treguar njerëzve se kush është Zoti dhe për t'i orientuar ata në xhenetin e Zotit. Por, Ja detyrimet që kanë besimtarët ndaj profetit Muhammed alayhi salatu selam është që ta besojnë atë
dhe ta vërtetojnë atë që ai aty ka ardhur. Pra ne thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam kushdo që ndjon për mua, kushdo qoftë ai dhe nuk beson me atë që un ka zbritur, ai do të jetë për balorëve të zjarrit. Gjithashtu vëllezër, ne do t'i japim pra dashuria që do të jetë për profetin Ali sallallahu alaihi wasallam do të jetë mbi çdo gjë tjetër. Thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam askush nuk mund të jetë ose nuk do të jetë dashuria e pastër ndaj meje atij personit I cili nuk I jep dashurisë profetit përparësi ndaj çdo gjë tjetër. Nga detyrimet që kanë besimtarët ndaj profetit Ali sallallahu alaihi wasallam është që t'i binden atij në atë që ka urdhëruar dhe të largohen prej asaj që ai na ka ndaluar. Thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam në hadith, I gjithë umeti im do të hyjnë xhenet, përveç atyre që refuzojnë. Tha lloj dërguar me Allah, po kush refuzon? Tha kush më bindet mua do të hyjnë xhenet. Dhe kush më refuzon mu, ai ka kundërshtuar dhe ka refuzuar që të hyjë në xhenet. Gjithashtu, nga bazat e dëshmisë së fjalës Muhammed Rasulullah, se Muhamedi është I dërguar I Zotit, baza e kësaj fjalës është që mos të adhurohet Zoti vetëm në atë mënyrë që na ka orientuar profeti Muhammed alayhi salatu sallam. Prandaj thot profeti në hadith, iyyaku muhdathatul umur, rujuni bidateve, sepse bidatet ju largojnë nga rruga e profetit alayhi salatu sallam. Pra vëllezër, nga dashuria që kanë besimtarët ndaj profetit Ali sallallahu alajhi wasallam është të lexojnë biografinë e këtij njeriu të madh dhe të përfitojnë prej biografisë së këtij njeriu të madh, sepse është njeriu më I pastër, më I sinqert, më I devotshëm dhe më I mirë që kanë nxjerr në historinë e saj kjo tokë. Dhe për këtë arsye ne kemi detyrë të domosdoshme që të lexojmë biografinë e këtij profetit Ali sallallahu alajhi wasallam, thot Zoti në ajetin Kur'anor, në të dërguarin e Allahut ka një shembull të mrekullueshëm. Për atë që shpreson tek Allahu dhe ditën e fundit dhe që e përmend Allahun xhelel xhelalu shumë. Elusim Allahun edhe një herë që të na bëjë për atyre besimtarëve të cilët e ndjekin profetin alayhi salatu selam me sinqeritet dhe elusim Zotin xhelel xhelalu që ne jeta jonë të jetë në përputhje me metodën dhe rrugën e tij, se kush e ndoqi profetin ndriçohet si në këtë botë ashtu dhe në botën e përtejme. Elusim Zotin që na I falë gjënat tona dhe elusim Allahun xhelel xhelalu siç na bashkojnë në këtë vend, na bashkojnë në xhenetin e tij firdaus.